Gazetari shqiptar që u bë fermer gomaricash. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Me një ferm të rall, vetëm të dytën të tillë në Shqipëri, Elton Kiki e thotë se përmbushi veten. Ai hoqi dorë nga profesioni I gazetarit dhe jeta në Tiranë, u kthye në fshatin e tij në papër të Elbasanit dhe ka 4 vjet që mban fermën e gomaricave. Nuk jetohet në fshat, është frazë që e dëgjoj shpesh, thot Eltoni, por, duke qenë gazetar, ka edhe shumë pyetje për ata që e thonë këtë. Çfarë mundësish ke apo mund të kryosh me tokën apo bagëtit që ke? A e ke studiuar tregun, ekonomin, a ke bërë llogari se si mund të ndryshosh këtë situatë? Nuk mjafton të dalim në të tilla përfundime, duhet të avrasim mendjen se çfarë mund të bëj dhe ai a vlen? Nuk mund të presësh nga Zoti apo nga qeveria, thot Eltoni për Radion Evropa e Lirë. Pas 13 vjetësh në profesionin e gazetarit, ai thot se ndiej I zhgënjur. Jo nga profesioni që e ka ende pasion, por nga gjendja e gazetarisë në Shqipëri, pagat e ulta, trajtimi që u bëhet gazetarve, kushtet në të cilat punojnë, mungesa e lirisë së fjalës dhe medias. Kështu që braktisja e gazetarisë erdhi si nevojë, thot ai. Shqipëria vazhdimisht është kritikuar në raportet e organizatave ndërkombëtare për kejsimin e lirisë së medjave. Herën e fundit këtë muaj, kur partneret e platformës së Këshillit të Evropës për siguri të gazetarëve, pas një misioni fakt mbledhës në këtë vend, kanë deklaruar se liria e medjave atje është përkeqësuar më tej, për shkak të ndërhyrjes së pronarëve dhe të qeverisë. Eltoni thotë se, për një kohë, I mbajti të dyja punën. Kur pash se sa mirë po ecte biznesi, zgjedhja ishte shumë e lehtë. Sigurisht që e zgjodha fermën, thot ai, duke shtuar se ajo I ofron edhe më shumë të ardhura, edhe më shumë kohë të lirë. Nga I erdhi ideja për fermë të gomaricave? Zhgënjimi në gazetari, prej vitesh, I shoqëroi me mendimin se çfarë mund të bënte tjetër, ai tregon se për 2 vjet ka lexuar dhe ka diskutuar me ekspertë të ekonomisë se ku mund të fokusohet për të pasur sukses. Nuk mjafton të jesh me origjinë nga fshati që të bëhesh fermer dhe të ngresh biznesin tënd. Të duhet të studiosh tregun fillimisht. Kisha shumë ide në kokë, kur befas lexova se sa të suksesshme ishin në botë fermat e gomaricave dhe aty e mora vendimin, kujton ai. E nisa me 5 gomarica. Nuk ishte e lehtë as t'i gjeje, sepse janë kafsh në zhdukje. Më është dashur të bredh në çdo cep të vendit, thot Eltoni. Ai tregon se këto kafsh janë të lehta për të mbajtur, pasi nuk kërkojnë ndonjë kujdes të veçantë veterinar dhe nuk preken nga sëmundje të rrezikshme. Gjithashtu, nuk shpenzon për ushqyerjen e tyre, sepse han çfarëdo në natyrë. Nga 5 gomaricat me të cilat nisi punën, sot ka 35. Brenda 2 vjetëve të parë u bë biznes serios që donte kohë të menaxhoj. Kështu që u ndava përfundimisht nga gazetaria, nuk mund t'i mbaja më të dyja. Duhet të bëhesh agent shitjeje, të gjesh tregun për qumështin e gomaricave, të gjesh klientët, të ruash marrëdhënien me ta. Kjo është ajo që bëj çdo ditë, thot Eltoni, qumështi I gomaricave është I njohur për vlerat ushqyese. Hulumtime të ndryshme tregojnë se ai ndihmon në rritjen e funksionit imunitar. Një litër qumësht gomarice kushton 50 euro. E kërkojnë kryesisht për sëmundjet e aparatit të frymëmarrjes, për ata që vuajnë nga astma, për alergjitë. Në kohën e pandemisë COVID-19 e kanë kërkuar shumë për të shëruar pasojat që linë të sëmundja. Nga të gjitha rrethet në Shqipëri vinë dhe blejnë të ferma, po ashtu edhe nga Kosova dhe Maqedonia e Veriut, si dhe emigrant të shumë që vinë në Shqipëri herë pas here, tregon Eltoni. Ai thotë se është I kënaqur me zgjedhjen e tij dhe aspak I penduar që ka lënë gazetarinë dhe Tiranën. Po që se punon dhe fokusohesh në një projekt, mund t'ja dalësh, thot Eltoni, një ferme ngjashme gomaricash gjendet edhe në Delvin, pjesa jugore e Shqipërisë. Pse gomarët përballen me rrezikun e ekzistencës? Në një raport që ka publikuar BBC në vitin 2017 është thënë se gomarët në botë përballen me rrezik të ekzistencës, për shkak të kërkesës së madhe për lëkurën e tyre në Kinë. Mishi I gomarit është gjithashtu ushqimi I kërkuar, por rënia e madhe e numrit të gomarëve kinez dhe fakti që ata janë të ngadalshëm në riprodhim, I ka detyruar furnitorët të kërkojnë gjetjell.
Afrika është goditur keq, sepse këto kafsha atje janë një pjesë e rëndësishme e transportit dhe bujqësisë, sidomos në komunitetet më të varfra, Uganda, Tanzania, Botswana, Nigeri, Burkina Faso. Mali dhe Senegali kanë ndaluar eksportet e gomarve në Kinë.